Përshëndetje të gjithëve, tema e videos së sotme është përdorimi i uthullës së mollës në pletari. Uthulla e mollës është përdorur të përdoret për shumë kohësh në pletari. Përdorimi i uthullës së mollës ka disa teori të ndryshme, si uthulla i djeg krahët dhe trupin e bletëve, ajo lufton viruset dhe parazitet e bletës, lufton mykun në koshere dhe korniza. Shumë bletare dinë dhe përdorin uthullën për të ulur pH-in e shërbetit. Disa bletare përdorin të duke shtur në shërbet, dhe disa të tjerë mandjes përkasin me tërëcirë në uthullës së mollës, kornizat dhe koshelen. Ka bletarë që përdorin uthrën, por nuk dinë rëndësinë e saj, ka nga ta që nuk e përdorin fare. Për t'i marrë të gjitha përgjigjet, juftoj të ndiqni video deri në fund. Ndisur nga ky fakt, nga këto fakte, unë bërë një kërkim të thjesht në Google, YouTube, për të marrë nga disa burime të ndryshme informacionin mbi ndihmën e uthullës së mollës në pletari. Teoria që uthulla ndjek pletët dhe i çon ato deri në vdekje. Uthulla ka acid acetik dhe pH-i i saj është diku 2.4. Nëse do të tresim diku 30 ml uthull në 1 litër ujë, nuk do të ketë asnjë rrezik për pletët dhe në qoftë se spërkasim pletët duke qenë se pH-i i tërëcirës do të jetë më i madh se 3. Pletaret që kanë provuar në partjet e tyre mund të dëshpojnë fare mirë këtë gjë. Pres komentet e tyre për mënyrën e tretjes dhe përdorimit të uthullës së mollës që ato praktikojnë në parqet e tyre. Një bletar i madh në Amerikë që ka mbi 10.000 koshere ka dëshmuar se kohë të fundit edhe ai si gjithë bletaret e tjerë kudo në botë kanë mungesë të ushqimit, ka probleme me pesticidet, viruset dhe parazitet që po bëhen gjithmonë dhe më të rrezikshëm. Ai tregon se diçka që ai po bën ndryshe vitet e fundit po bën diferencë në punën me pletët. Ai tregon se ka disa vite që spërkat me uthull molle kornizat me bletë dhe është i bindur që ky veprim i ndihmon bletët. Nuk di të shpjegoj se si uthulla i ndihmon bletët, por në një mënyrë ajo e bën. Siç po thoja edhe më herët në video, bletaret e përdorin uthullën e mollës për të ulur pH-in e shërbetit. Mjalti është një përzierje e përqendruar e sheqernave me krip, vitamina dhe enzima dhe ka një pH ndiku 3.9-4.5 në varësi të luleve që bleta ka kullotur. Për shembull, mjalti im i muajit të qershor të ndjek pak në fyt për shkak të aciditetit të lartë. Pra, mjalti është acid dhe shërbeti është neutral me pH 7. Bletaret përdorin dy metoda për të ulur pH-in e shërbetit, duke shtuar acid askorbik, vitamin C ose leng limoni dhe duke shtuar uthull molle. Ky është një veprim shumë i mirë duke qenë se afro pH-in e shërbetit me atë të mjaltit. pH-i i shërbetit në këtë rast zbret deri në 4.5 5. Një teori tjetër, kalojmë tek teoria tjetër. Një teori tjetër është që qarkullon është që uthulla e mollës lufton mykun. Këtë gjë mund ta veproni edhe ju, mund ta provoni edhe ju. Fare mirë në shtëpitë tuaja, në dy vazo, hidhni nga 200 ose 100 ml shërbet dhe në njërën prej tyre shtoni pak uthull dhe i mbyllni. Pas një jave, shikoni se në cilën vazo ka më shumë myk, ose në cilën ka dhe në cilën nuk ka. Por cilat mund të jenë përfitimet e spërkatës së kornizave dhe kusherës me uthull molle? Në janar të vitit 2021, një artikull shkencor publikuar në revistën Science Advances sjell një këndvështrim të ri të përdorimit të uthullës së mollës. Titulli i shkrimit anglisht është Capsid Opening Enable Genome Release of Iflaviruses. Do thoni ju po çfarë lidhje ka kjo me historinë e uthullës së mollës? Po, kërkues nga Instituti i Teknologjisë për Europën Qendrore në Republikën Çeke, nisur nga ky shkrim, demonstron pas disa serish eksperimentale që tre viruse të bletëve, Slow B Paralysis Virus, virusi paralizës së bletëve, sëmundja larvës dhe deformimi i krave të bletës, këto tre viruse, pa e vështirësuar shpjegimin me teste biologjike dhe kimike, përdorimi i uthullës së mollës dhe pH-i të saj të ulët bënin që kapsulat e sporeve të viruseve të shkatërroheshin përpara se virusi të maturojë plotësisht. Pra, linte përpara kohe dhe nuk ishte aftë të zhvillohej dhe shumohej. Të njëjtin veprim bën edhe mjalti natyral. Dhe mandi shkencëtarët sugjerojnë që mjalti natyral është një pengesë për zhvillimin e viruseve të pletës dhe shërbeti që ne ushqejmë bletët mund të ndihmojë virusin në zhvillimin e tyre. Prandaj duhet të jemi shumë të kujdesshëm kur të ndryshojmë kushtet natyrale me ato komerciale
dhe artificiale me idenë për të ndihmuar bletët. Këtë kanë vërtetuar edhe shumë studime të tjera ku kanë ushqyer bletë vetëm me mjalt e nektare dhe bletë vetëm me sherbet. Bletët e ushqyera me sherbet kishin një jetë shumë të shkurtër se ato që ushqeheshin me mjalt natyral. Gjithsesi, edhe spërkate me uthull mund të ndihmojnë në disa aspekte. Uthulla mund të vrasë virusin e kornisa, mund të liftojë virusin në trupin e bletëve, ulë shpërndarjen e viruseve nga bletët në përkosheret e tjera dhe lufton mykun, dhe ndoshta edhe varatosën. Ky informacion nuk është i vërtetuar 100% nga shkenca, por ka fakte nga bletarë dhe shkrimi shkencore se uthulla e mollës mund të ndihmojë bletët në luftimin e viruseve dhe mirëqenies dhe shëndetit të tyre. Ju mund të shtoni në procedurën tuaj gjatë kontrollave të bletës përkatje me uthull molle dhe sigurisht hedhjen e 30 ml uthull molle për 1 litër sherbet në raport 1:1 në qoftë se ushqeni bletët. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Mos harroni të bëni like, komente dhe subscribe për më shumë video të tjera. Miru pafshim në videon e radhës.